Në salën e mbledhjeve të këshillit është mbajtur një mbledhje për tregtarët ambulant të cilët shisnin produktet e tyre përgjatë shëtitores së qytetit të Pogradecit. Këta tregtar këtë vit nuk do të lejohet të shesin në këtë shëtitore, për këtë do të ndërmerret edhe drejtoria urbanistike se cila do të krijojë një hapësirë tek stadiumi i qytetit i cili do të mbledhë ta tregtar. Kjo hapësirë do të pajiset me ndriçim, do të bëhet me mbulim, dhe makinat nuk do të jenë më të parkuara aty, por do të kthehet në një treg të vogël për të shitur produkte plazhi. Në këtë shëtitore do të lejohen vetëm disa kioska të cilat do të jenë të pajisura me lejnë nga ana e bashkisë Pogradec. Drejtori taksave dhe tarifave vendore, zoti Vladimir Mato, na bën me dije se këta tregtar do të ushtrojnë aktivitetin e tyre tek stadiumi edhe pse tregtarët nuk kanë qenë as pak dakord me këtë vendim. Ne sot bëjmë një takim me gjithë tregtarët që shesin në pjesën e bregut të liçenit. Është menduar nga drejtoria urbanistikës që një pjesë e këtyre tregtarëve, ata që shesin produkte industriale, topa që janë në ndim të pjesës së plazhit, mendohet të shitet në të tregtojnë në kjo pjesë mbas kurizitim. Shmenduar këtu pasi është pjesa më afër bregut të liçenit dhe si vjet mendohet që kjo bregu i liçenit do jetë i boshatisur nga shumë tregtar ambulant. Jo të gjithë do shesin të njëjtin produkt, do jenë të ndara disa produkte që do shesin në bregun e liçenit dhe disa tjerë është menduar të tregtojnë në kjo pjesa këtu. Të gjithë do të jenë të mirë menaxhuar nga bashkia, do të pastrohet nga bashkia, do të vendosë ndriçimi, tendat të gjitha do mbulohen nga bashkia. Pagesa do jetë shumë simbolike dhe tregtarët mendohet që të futen në këtë pjesë për sezonin e verës. Këtu mendohet të shesin edhe produkte bujësore për zonat e fshatit, që shesin një pjesë të produkteve bujësore në zonën e verës, produktet e tyre do të jenë këtu të vendosura në përtezga, do jenë të pastruara nga bashkia. Kjo është menduar për si vjet. Gjithashtu Mato shpreh se kjo vit breg liçenore këtë vit nuk do të jetë më e mbipopulluar nga këta tregtar, por do të jetë i pastër dhe pas një lloj tezge. Të gjithë tregtarët tentojnë që të shesin në bregun e liçenit. Bregu i liçenit do mendohet të jetë i pastër nga mbipopullimi i këtyre tezgave. Jo si vitet e kaluara që nuk kishte mundësi ku njerëzit të shijonin bukuritë e lulishtes tonë. Prandaj është menduar që ata të tregtojnë këtu. E gjithë via breg liçenore në bazë të subjekteve do të kenë edhe shazllone, ndërsa pjesa tjetër do të jetë publike, pra në këtë pjesë nuk do të lejohet as shitja e çadrave, e gjithë kjo do të përmbledhet në një treg të vogël.